vetëm me 1% interes. Projekti për linjën e re hekurudhore Tiranë-Rinas Durrës pritet të përfundoj vitin e ardhshëm. Kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe zëvendës kryeministrja Belinda Balluku inspektuan në ecurinë e punimeve. Ktu jemi tek kthesa e Kamzës, ku bashkia me ministrinë ndajnë një pronë, ndajnë dy projekte, po një histori suksesi. Ne në Tiranë nuk do vazhdojmë me të pesta këto platforma, edhe me këto trase. Në Tiranë do të vazhdojë vetëm një trase e trenit elektrik, një light rail. Kjo do thotë që treni do sillet me një shpejtësi, duke qenë se futet në zonë urbane, dhe do kemi edhe tre stacione të tjera, tek Josif Pashko, ke Jordan Misja, dhe pastaj në fund bulevardit të ri, ato që quhen City Stations. Pra për gjithë ata që kanë një shqetësim nëse do ketë mallra, jo, nuk do të ketë mallra dhe nuk do të ketë volume, le themi, tregtare të mallit që ndrohen në mes Tiranë. Projekti synon të zhvillojë transportin hekurudhor nëpërmjet Durrësit dhe Tiranës. Kjo hekurudhë është shumë e rëndësishme pasi lidh Tiranën me Durrësin, por jo vetëm me qytetin e Durrësit, aty ku do të ndërtohet ballina ujore më e rëndësishme e Ballkanit dhe porti i jateve, por do të lidh edhe Tiranën me portin e ri të Durrësit të ndërtuar në Porto Romano përmes nyjes së Sukthit. Kjo është një vepër inxhinierike për t'u krenuar e gjithë Shqipëria, por si gjithçka e mirë, gjithçka nis nga Tirana. Bashkëpunimi mes qeverisë dhe bashkisë Taveriaj ka si rezultat punët e mira për qytetin. Edhe kur gjoj dhe këto debatet, jo po qeveria, po që na duhet bashkia, bashkia na duhet që ti t'alat me qeverin. Ne bashkë bëjmë gjyra që veç e kemi të pamundur. Dhe thirja për gjithë bashkitë është të gjejmë sa më shumë ndim, bashkëpunim edhe mbështetje nga qeveria.